4, 3, 2, 1. Passò. Paso vjen me një surprizë tani sepse kemi një person tepër special që pritet të jetë bashkë me ne në një bisedë për atë që ka ndodhur në fushën e blerët me kombëtaren shqiptare. Është një po themi background pra pas kuintave. Po kush mund të jetë? Po si mund të jetë? Po çfarë do na thot? E si do ta thot? Asi do relagjoni çfarë ke komplotuar sot, çfarë ke komplotuar. Jemi po në pritje përpara se të jetë personi surprizë në lidhje me ne. Glendi do na njohë me një rekord në fakt që ka arritur bashkëshorti i saj. Bashkëshorti i saj ka bërë 2 gole në ndeshjen e fundit. Po përveç kësaj, në fakt Sokolci Kalleshi është një nga goleshënuesit. Jo, bashkëshorti i saj ka bërë 2 gola. Gjeni kush është Sokolci Kalleshi? Se kshu e bë ju e ndërtua fabulën që ore, ne nuk të themi ty që bardhoshja ka ditë lindjen. Ishit fikse te kjo pjesa. Një rekord i jashtëzakonshëm, po ai ka dalë një nga tre sulmuesit më të rëndësishëm. Glenda, do e mbyllësh tani se është Cornelia në linjë direkte? Cornelia flet vetë për burrin e vet, Glendi. Cornelia, përshëndetje. Përshëndetje, Sidorela. Si i shijove i pe golat i ke postuar në Instagramin tënd, më trego pak, ishte emocionuese, e ke parë me vajzën e vogël ndeshjet? Po, e kam parë, kam qenë në Istanbul edhe e kam ndjekur nga telefoni, më thënë të drejtën, bashkë me vajzën edhe një shoqe time. Të ndjek ndeshjet e Sokolit për mua gjithmonë emocionuese, por ndeshjet e kombëtares janë akoma më shumë. Ka një qëndë ndeshje shumë të rëndësishme dhe jam shumë e lumtur që golat e Sokolit bënd të mundur që ekipit fitonte dhe bashkë me lojën e skuadrës ata arritën të kalonin të sukses. Cornelia, sa e vështirë ka qenë ta ndjekësh Sokolin tani, jo më nga shkallët e stadiumit, se ti gjithnjëherë ke mbështetur nga stadiumi? Oh, kjo është një pjesë që është shumë e vështirë për mua në fakt, sepse u bëhet gati një vit që ndeshjet unë ndjen nga televizori, edhe normalisht që është një ndjesi tjetër të jesh lart në stadium, ndjesi tjetër nga televizori, por shpresoj që kjo situatë të kalojë sa më shpejt dhe ne të rikthehemi në normalitetin dhe të vazhdojmë të ndjekim Sokolin bashkë me Rainën në stadium. Në fakt, me këtë situatën kur stadiumi është bosh, është më mirë ta shohësh nga televizori se sa nga stadiumi bosh, sepse është një trishtim i vërtet ndjesor, çka të mungon ajo oshtima e tifozve, to humbet çdo lloj sensi mbi ndeshjen, kështu që në një kuptim duket sikur është edhe më mirë që e shikon nga televizori, sepse fjala vjen do të shohësh golin tarishosh e rishen në stadium, nuk e ke këtë mundësi. Kishte lëshuar dorën pak me gazetarët. Po, është vërtet, kanë atë pjesën e tyre të veçantë në stadium që t'japin zemër edhe të mos të marrin pafund. Okay. Shpresoj vërtet që kjo situatë kaloj sa më shpejt për gjithë neve. Patët ndonjë komunikim bashkë kështu gjatë pas ndeshjes, domethënë për këto 2 gole apo kujt ja dedikonte? Kjo është pjesa ime e preferuar gjithmonë, sepse në momentin që fitojnë edhe Sokoli shënon mezi presë të më telefonojnë në dhomat e zhveshjes dhe kur shikoj fytyrën e atij të lumtur unë në ato momente nuk dua asgjë tjetër. Ai në fakt mi dedikoi mua dhe gocës golat e parë, të ndeshjen e parë. Pastaj për mua është një lumturi okay. Vërtet shumë e madhe, domethënë nuk di si ta përshkruajmë. Cornelia, zakonisht futbollistët, të paktën ata që janë protagonist në shënimin e golave, kanë shenja specifike kur shënojnë. A ka Sokol Cikalleshi një shenjë të dedikuar jo vetëm thjesht për ty, po në përgjithësi për tifozëritë ku ai luan klube të ndryshme? Pra ka një shenjë specifike dhe nëse po, cila është ajo? Një shenjë specifike? Fjala vjen në mënyrë festimi, dikush Cristiano Ronaldo bën një gest nëse e ke vënë re me duar në mënyrë triumfale. Messi bën kryqin dhe shikon nga lart nga qielli, nga Zoti, gjithashtu dhe Neymar, po marr figura të cilët publiku i njeh. A ka Sokolci Kalleshi një shenjë tillë apo nuk është se është marr me këtë pjesë? Shumicën e rasteve, për ta keni vëre, i drejton gishtat lartë, dhe gjithmonë ja drejton Zotit, besimit të ti në Zot. Okay. Edhe në ndeshën e fundit, po ta keni vënre pas golave, a i ka ngritur gishtat lartë dhe e ka dedikuar Zotit suksesin e tij. Cornelia, ti dhe Sokolci Kalleshi keni një histori shumë të veçantë, dashurie, ti ke qenë studente në fakt në kohën kur e ke njohur Sokolin, si ka qenë njohja juaj? Unë kam qenë studente në fakultetin e gjuhëve të huaja, kam baruar për degën anglisht, gjermanisht,
Unë me Sokolen jam njohur nga miqtë përbashkët, me thënë të drejtën, dhe jemi takuar rastësisht dhe pastaj kemi shkëmbyer kontakte dhe kemi filluar të flasim. Ka qenë Sokoli, ka qenë Sokoli nga ata meshku që vinte te shkolla, priste që ti të dilje nga mësimi? Jo, nuk ka qenë në atë lloj. Por un mbaroja mësimin, ai vinte priste aty te harku i qytet studentit. Ajo ka qenë vendi ku ne takoheshim shpesh herë. Ka qenë një lidhje që qyteti studentësh është po harku s'është më. Kjo është diferencë. Kemi ngel pa hark. Është një histori vërtet e veçantë kjo jona dhe është konstituar shumë shpejt, ne kaluam shumë shpejt në fejes, pastaj u bëm prindër. Ka qenë shumë e bukur edhe mbasi u bë prindër bëhet dhe tatuazhe të dy që ja dedikuat njëri tjetrit apo jo. Po, tatuazhet, un tatuazhin e kam bërë për 30 vjetorin e Sokolit. Kam vënë emrin e tij në krahun tim edhe ditën e lindjes, por ka një diçka interesante sepse babai nuk jeton më dhe ai kishte po të njëjtin emër si Sokoli. Edhe unë atë tatuazh që kam i kam të dy aty. Okay. Edhe është të gjanshëm ky dedikim, por është më shumë për Sokolin normalisht. Kornelia Cikalleshi, ishte një kënaqësi e jashtëzakonshme që të kishim në Top Albania Radio në Paso. Faleminderit. Ishe një ndër njerëzit më intensiv edhe të këndshëm në bisedë, kështu që na le një shije tepër të mirë dhe na dhe një dinamik që ne me thënë drejtën e nisëm çik poshtë sot si down për shkak se u morëm çik me presidentin e Republikës me deklaratën e tij. Me qëra fjala para se ta mbyll, çfarë mendimi ke për këtë deklaratë në presidentin e Republikës që tha për shëndesim edhe gratë bieloruse në një kuptim? Të thotë ndonjë gjë kjo gjë, të lejë ndonjë shije, ndonjë mbres? Në fakt, me thënë të drejtën, nuk është se më pëlqen shumë të flas për politikën dhe jo, për këto, por nuk është politike kjo gjë, thjesht mbres për ja dëgjoj edhe një herë. Kornelia, dëgjoje. Si të duket këtë deklaratë? Ma tregoni. Kuqezinë e Shqipërisë dhe gratë e Bielorusisë janë papar. Faleminderit. Pra, presidenti Meta, presidenti Republikës, thotë që gratë e Bielorusisë janë të papara. Njësoj si kuqezinë të Shqipërisë. Çfarë të thotë ty kjo si femër në instiktin tënd, intuitën tënde? Po tani më thon të drejtën gratë e Bielorusisë janë vërtet të bukur. Do të thënë ne ti shkojmë kësaj linje. Pra, kësaj linje. Na sugjeron. Okej, jemi në linjën komplementare dhe le ta marrim se Kornelia është nga Korça, i kanë qenë gjërat e bukura. Le ta marrim në sensin pozitiv. Dhe t'i japim kuptim pozitivitetit duke të përshëndetur, e duke të uruar një, si të them, fundjavë të bukur, sepse kjo është e para që mund të urojmë për këtë moment. Gjithashtu të falenderoj shumë. Dhe unë uroj që ju të jeni të gjithë mirë dhe familja juaj të jetë mirë në këtë situatë dështi pandemie dhe inshallah e kalojmë sa më shpejt. Shumë faleminderit. Faleminderit, do dëgjojmë ndoshta herë tjetër për të tjera biseda të këndshme si puna e kësaj. Jemi në Paso. Në Top Albania Radio. 4, 3, 2, 1. Paso.